Të nderuar teleshikues të televizionit Alpo, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Do të nisim këtë edicion informativ me një ngjarje të rëndë. Një i vdekur dhe dy të plagosur është bilanci i një aksidenti rrugor të ndodhur në aksin Gjirokastër Kakavi. Ngjarja e rëndë ka ndodhur rreth mesditës në afërsi të fshatit Jorgucat, ku tre mjete janë përfshirë në këtë aksident dhe si pasojë ka humbur jetën shtetasi Florian Abedini nga Tepelena. Një i vdekur dhe dy të plagosur është bilanci i aksidentit automobilistik i shënuar në aksin rrugor Gjirokastër Kakavi, pranë fshatit Jorgucat. Burime nga policia lokale bëjnë me dije se si pasojë këtij aksidenti, 23 vjeçari Florian Abedini nga Tepelena ka humbur jetën, ndërsa të plagosurit e tjerë janë duke marrë ndihmën mjekësore pranë spitalit rajonal në Gjirokastër, ku mësohet se njëri prej tyre është në gjendje të rëndë shëndetësore. Sipas të njëjtave burime, bëhet me dije se 23 vjeçari Abedini ishte drejtuesi mjeti tip Seat me targa AA003AF, ndërsa të plagosur kanë mbetur shtetësit me inicialet SHK, 43 vjeç banues në Peqin, drejtuesi furgonit, si dhe IR, 58 vjeç po nga Peqini, i cili ishte pasagjer në furgon. Në aksidentin e ndodhur janë përfshirë dy autovetura dhe një furgon, ku pas kryerjes së situatës nga ana efektive të qarkullimit rrugor, dyshohet se shkak është bërë shpejtësia mbi normat e lejuara. Dëshmitarët kanë dhënë dhe hollësi mbi këtë ngjarje tragjike. Dëgjova një bam për plasje, dal jashtë, shikoj do me thënë që ishin, kishe rënë makina, e tjetri kaq, pasaj u brona, marrën telefon, vinë këto të shërbimit, edhe ambulanca si që pak, juve që mori tjetrin, aty morën dhe tani këto tjere. Kaq, më shumë nuk pash. Ju keni parë edhe raste të tjera ku ka ndodhur aksidente, është rrezikshme kjo rrugë? Po, rruga është një çik e rrezikshme, por ndonjëherë, domethënë, nuk e din që nuk mund të ecin me shpejtësi. Se shkruajnë tabela me 50-40. Tani kjo është duhet të ketë ai tjetri domethënë derisa i ka dalë makinës përpara, është përplasë edhe me makinën me Xhukaramaj. Po fëmijën tani i kanë brenda, po i kam unë në lokash. Aksi rrugor Gjirokastër Kakavi ka shënuar disa herë ngjarje të ngjashme, ku në shumicën e rasteve shkaku i tyre ka qenë pikërisht mos respektimi i rregullave të qarkullimit dhe shpejtësia mbi normat e lejuara. Do të ecim me të tjera informacione. Deputeti Vangjel Tavo 4 muaj para zgjedhjeve të 18 qershorit i ka mshuar faktit se kjo forcë politike i përket qytetarëve dhe jetës sociale të tyre. Deklarata është bërë gjatë një interviste dhënë për një prej mediave kombëtare, ku deputeti Tavo u shprehur se kjo forcë politike do të vijojë të ketë në qendër të vëmendjes problemet jetike të qytetarëve. Deputeti Vangjel Tavo 4 muaj para zgjedhjeve të 18 qershorit i ka mshuar faktit se kjo forcë politike i përket qytetarëve dhe jetës sociale të tyre. Deklarata është bërë gjatë një interviste dhënë për një prej mediave kombëtare ku deputeti Tavo u shprehur se kjo forcë politike do të vijojë të ketë në qendër të vëmendjes problemet jetike të qytetarëve, si çështja e punësimit, infrastruktura dhe të rinjtë të cilët kanë patur edhe mbështetjen më të gjerë në LSI. Në këtë fushat, Lëvizja Socialiste për Integrim synon të jetë forca e parë politike në qark dhe tashmë premisat janë të treguara. Lidhur me zgjedhjet e qershorit ku forca politike në koalicion ka angazhuar dy ministrat Blendi Çuçi dhe Mirela Kombaro, Tavo ka komentuar këtë çështje si një politik përballje idesh dhe alternativash të cilat parashtrohen përpara qytetarëve dhe zgjidhjen prej tyre. Sipas Tavos, me afrimin e fushatës zgjedhore me të drejtë interesi mediatik është gjithmonë i madh se cilët emra do të kryesojnë listat e partive në të gjithë vendin, por më lejoni t'ju them, shprehur ai që LSI-ja së pari mbaret me platformën e saj politike, dëgjesat me qytetarët dhe shqetësimet reale si dhe nevojat që ata kanë për pritshmërinë për 4 vitet e ardhshme. Ashtu siç ka ndodhur edhe në çdo fushatë zgjedhore, LSI-ja ka paraqitur tashmë para qytetarëve propozime konkrete, platforma praktike dhe reale, si dhe asnjë slogan utopik apo premtime momentale të cilat ofrojnë zgjidhje për nevojat e qytetarëve në të gjitha shtresat e shoqërisë, duke synuar që të ndërtohet edhe një ardhmë më e mirë për shqiptarët, si dhe një integrim më të shpejtë të vendit në Bashkimin Evropian. Reforma zgjedhore dhe procesi i dekriminalizimit janë dy nga shqetësimet kryesore me të cilat po përballet sot politika shqiptare. Ka qenë ky mendimi i kryetarit të Partisë Demokracia Sociale, Pascal Milo, i cili ka qenë i pranishëm në Gjirokastër në kuadër të ngritjes së strukturave partiake për zgjedhjet e qershorit. Reforma zgjedhore dhe procesi i dekriminalizimit janë dy nga shqetësimet kryesore me të cilat po përballet sot politika shqiptare.
ka qenë ky mendimi i kryetarit të Partisë Demokracia Sociale Pascal Milo, i cili ka qenë i pranishëm gjirokastër në kuadër të ngritjes së strukturave partijake për zgjedhjet e qershorit. Sipas tij janë shkelur të gjitha afatet e përcaktuara 4 vite më parë nga OSBE-UDIR, ndërsa ka kërkuar dhe spastrim sa më të shpejtë emrave nga politika të atyre personave që kanë patur ose kanë probleme me drejtësinë. Ka qarqe të caktuara politike të cilat përpiqen ta pengojnë qëllimisht me qëllim që të mos pastrohet edhe këtë erë politika shqiptare nga njerëzit e inkriminuar, nga njerëzit që kanë një histori kriminale, një histori korruptive dhe që për fat keq uroj që të mos ndodhë, por që kam frikë se mund të ndodhë përsëri, që mund të dalin nga dyert e parlamentit, por mund të hyjnë nga dritaret e parlamentit përsëri dhe të shohim në shtatorin e vitit që jemi në parlamentin e ri me kostumin e vjetër, por me mënyra të reja integrimi në këtë institucion të rëndësishëm të Shqipërisë. Për sa i përket reformës në drejtësi dhe vettingut, Milo është shprehur: pa një institucion të drejtësisë të pavarur, demokratik, jo korruptiv, jo të kriminalizuar, varet shumë e ardhmja evropiane e Shqipërisë. Këtë duhet ta kuptojnë të gjithë. Këtë nuk e kuptojnë ose nuk duan ta kuptojnë, ose më mirë them, e pengojnë ata që e kanë mizën nën kësul. Milo ka bërë me dije se Partia Demokracia Sociale do të vendosi kandidaturat e saj në të gjitha qarqet e vendit, ndërsa për sa i përket se kujt koalicion do t'i bashkohet kjo parti, a i shprehur se përgjigja dhe vendimi do të merret në bazë bisedimeve dhe mbështetjes që partitë e mëdha do t'i japin kësaj force politike për të zbatuar programin që vetë ajo ka. Që nga dita e nesërme, të gjithë tregëtarët e tregut industrial që operojnë në qendër të lagjes 18 shtatori do të zhvendosen në hyrje të qytetit të Gjirokastrës. Për shkak të punimeve që po kryhen, bashkia ka menduar spostimin e tyre të përkohshëm deri në ndërtimin e një tregu definitiv për ta. Duke filluar që nga dita e nesërme, të gjithë tregëtarët e tregut industrial që operojnë në qendër të lagjes 18 shtatorit do të zhvendosen në këtë ambient që ju shikoni të inkuadruar në ekran. Për shkak të punimeve që po kryen në bulevardin e lagjes 18 shtatorit, bashkia ka menduar një zgjidhje provizore, por vetë tregëtarët pohojnë se vendi i përcaktuar nuk është i mjaftueshëm për ta. Jemi lajmëruar, po vendet janë të vogla. Tani se si do bëj vej halli, nuk e dim. Më mirë për juve që të largoheni ish këtu? Si? Më mirë, ish këtu është qytet, po të na bëjnë vendin që duhet për të bërë. Të na kishin bërë tregun, jemi dakord të lëvizëm, na bëjnë tregun edhe të vejmë, direkt. Po ta shofim, kur ta shofim se si zhvillonen situatat, atëre do të marrëm prapë të themi që është mirë apo është keq. Është me menduar mirë apo është e menduar keq. Nga ana tjetër Asim Peta, pohon se shumë shpejt do të jenë gati edhe ambientet e reja të tregut industrial. Kjo zgjidhje do të jetë provizore. Bashkia si institucion është e interesuar që tregtarët të vendosen në pozicione më të mira, me qëllim që mos të kenë asnjë lloj problemi. Por vetë institucioni i bashkisë ka arritur që të sigurojë një fond për ndërtimin e tregut të ri. Pikërisht ky fond u gjet në një kohë rekord, u përpoqëm që t'i kalonim procedurat pak më të shpejta, por për arsyet procedurale nuk u arrit dot që tregu të vinë në të njëjtin kohë me ndërtimin e rrugës. U detyruam në dy krah të punohet, por tani nuk mund të vazhdojmë më në këto kushte që firma është e detyruar që ne t'i përgjigjemi, t'i krijojmë hapësira dhe mundësira. Tregtarët për një kohë shumë të shkurtër do të pozicionohen afër tregut të ri industrial që do të krijohet. Një merak që kanë tregtarët është pozicionimi i tyre do të bëhet i saktë. Çdo gjë do të hidhet në short, përfaqësimi do të jetë nga ata, rregulla do të jenë ata, domethënë asgjë nuk do të bëhet pa marrëveshjen e tregtarëve. Brenda një periudhe të shkurtër kohore, bashkia arriti të bëjë të mundur çeljen e projektit, i cili do të zgjidhë një herë mirë problemin e tregtarëve, të cilët deri më sot kanë operuar në rrugë, duke i bërë ballë temperaturave të ulta e atyre të larta. Protesta e opozitës ka hyrë tashmë në ditën e saj të tretë. Startimi i saj sipas liderëve të kësaj force politike synon krijimin e një qeverie teknike dhe garantimin e zgjedhjeve të lira të 18 qershorit. Të pyetur për këtë, qytetarët pohojnë se protestat duhet të zhvillohen nga vetë qytetarët dhe jo nga partitë politike. Protesta e Partisë Demokratike.
E pa drejt. Kërkesa për qeveri teknike. E pa drejt. Pa drejt. Pa drejt. E do bëjmë zgjedhje, s'ka nevoj. Kanë hallën e vetingut, thonë një. Protesta shumë keq. Shumë keq. Ata në pushtet ishin. I pam se ç'bën. Le të vazhdoj dhe kitë, zgjedhjet erdhën. Po kërkesat për qeveri teknike, zgjedhjet parakohshme. Ata i ruajnë vitingut. Zoti Klosi doli par dje dhe thoshte që i arritur pensionin do rritë në 1 shtator. Në 1 mars, qa do rris 3.000 lek, apo 2.000 për 4 vjetë. Bilet nuk do të organizoj partia dhe me do të organizoj masat e gjera, se mi ka të ndisur la fosën me vetë. Po nuk e kuptoj. Popët që një popët i emancipuar, ngrijet kundër gjithë politikët shqiptare. Kjo është e vërtetë. Që s'mo s'keta s'nja, asë demokratike, asë socializa, asë ndetë. Të ngrijet kundër politikët shqiptare, vanë 27 vjetë. Tani që është e politizuar, me ndoni se janë interesa personale, vetjake, apo? Të gjithmonë që nga basë në dhjetës, gjithë interesa personale, për të pasurur për vete. Shikoha të i tërme vetimu dhe i tërme dhjetë, të gjitha partitë. Në vëndje ja bëjnë pushata për zhjetë, mire me kotë. Të në kotë, ja do dalë, blof. Ata shpresojnë dhe meta me sa shohë. Meta sot ja këtheu, i tha nuk bëjë didje me bashë, edhe ki tavu këtu tha që ne jemi të pushtetit. Ata bëjnë lojnë dhe përkëdherit metën, me i fjallë. Tuk e kritikojnë që metën është në qeveri si tjetëri, një që janë barabartë. Kësa i thonë i këpritu në ju të bëjmë unë kreministër. Ja këtë bërja i partia demokratit. Që që ka reguluar partia demokratit? Unë nuk jam me asë një partizan, bo, se asë nuk në interesojnë fare këto partit. Se këto, nuk më duket e drejtë, që bëjnë që të duhen. Kësa për qeveri teknike dhe zhjetë para koshme? Këtu am budo dhe kese, për tre muaj bëjnë zgjedhjet parlamentare, kështu që nuk bie erë fare, janë kërkesa këtë këtu. Ndoni se do vazhdoj protesta? Do ketë këmë rullje, apo? Po mund të ketë në këta që janë shumë të apasionuar pas Partisë Demokratike dhe rinë atje është të bëjnë, kanë para, hanë e pinë. Protestën duhet të bëjnë sindikatat, jo partitë politike. E është politike, nuk është protest. E këto që bën Partia Demokratike i bën për mos të bërë reforma, andaj bën këto gjëra. Nxënësit e gjimnazit Asim Zeneli në Gjirokastër prej më se 5 vitesh vazhdojnë shkëmbimin e marrëdhënieve dhe eksperiencave me liceun Saint Marie de Cholet në Francë. Një grup profesorësh dhe nxënësish nga ky lice kanë mbritur sot në këtë shkollë, qëllimi të cilës ka qenë shkëmbimi e eksperiencave në fushën arsimore apo kulturore. Nxënësit e gjimnazit Asim Zeneli në Gjirokastër prej më se 5 vitesh vazhdojnë shkëmbimin e marrëdhënieve dhe eksperiencave me liceun Saint Marie de Cholet në Francë. Pikërisht në kohat e të këtyre takimeve sot 42 nxënës të këtij liceu si dhe 5 profesor kanë mbërritur në Gjirokastër, ku vëmendja do të përqendrohet në shkëmbimin e jetës artistike, kulinarisë, kulturës, por edhe shkëmbimit të eksperiencave në fushën arsimore. Shkëmbimet që e herës kaluar kanë qenë shumë produktive, shumë të suksesshme, qoftë në shkëmbimet kulturore, në shkëmbimet e traditës, në shkëmbimet në të gjithë jetën e kulturore artistike të dy vendeve kanë qenë të suksesshme. Pritja e shqiptarëve ka qenë jashtëzakonisht e mirë dhe kjo është një nga arsyet se ne jemi përsëri këtu. Interesi është sepse edhe pjesë edhe nxënësit shqiptar, të rinj shqiptar vinë tek ne dhe interesante është sepse çdo njeri nga ne pasurohet nga njëri tjetri. Për koordinatorën e këtij bashkëpunimi Bujar Dudumi, këto takime ndikojnë pozitivisht jo vetëm me njohjen e kulturës mes dy vendeve, por edhe në atë arsimore. Nxënësit e këtij gjimnazi kanë përgatitur një aktivitet shumë interesant për sa i përket kulturës, traditave, zakoneve të qoftë në rang kombëtar, por sidomos për sa i përket trevave të jugut dhe Gjirokastrës në veçanti, si një pasuri e veçantë e UNESCO-s. Ata nëpërmjet këtij aktiviteti duan të bëjnë të qartë të paraprakisht bashkëmoshatarëve të tyre francez, më fal, të paraprgatisin për këtë pasuri që ata do të shikojnë, do të prekin në çdo cep të Gjirokastrës, po pse jo edhe të jugut të Shqipërisë. Diçka tjetër që është shumë interesante është edhe fakti që familjet ku këta janë strehuar dhe do të banojnë gjatë kësaj jave, të rinjtë francezë, kanë përgatitur
një tavolinë shumë të pasur me gatime tradicionale të kulinarisë gjirokastrite. Ky delegacion është mirëpritur jo vetëm nga stafi pedagogjik dhe nxënësit e asimzet në letë, por edhe nga familje gjirokastrite të cilat kanë hapur dyert për të srehuar për gati një javë miqtë e tyre të ardhur nga Franca. Do të flasim tani më për ekipin e luftëtarit i cili është mposhtur me rezultatin e thellë 3-0 nga Skënderbeu në fushën e këtij të fundit. Gjirokastritët pavarësisht humbjes edhe një herë treguan se din të luajnë së barabartë me të fortët. Java e 23 do të jetë një tjetër javë decisive për luftëtarin, pasi do të presë në shtëpi kurbinësit e Laçit. Luftëtari është mposhtur me rezultatin e thellë 3-0 nga Skënderbeu në fushën e këtij të fundit. Gjirokastritët pavarësisht humbjes edhe një herë treguan se din të luajnë si të barabartë me të fortët. Luftëtari e ka nisur mjaft mirë sfidën e djeshme, teksa për disa minuta ka vënë në jo pak vështirësi skuadrën kampione. Megjithatë janë vendasi të cilët fal cualiteteve si Latifi, Radas, Vangjeli e të tjerë, qenë golin e avantazhit me protagonist Muzakën, i cili në deputimin e tij të parë me fanerën e Skënderbeut gjen rrjetën e parë. Minutat kalojnë, luftëtari shfaqet agresiv duke ushtruar presin ndaj kundërshtarit, presingi konkretizuar me goditjen me kokë Mutumanes, të cilit i mohohet një gol i rregullt. Luftëtari në minutën e 36 ndëshkohet një minutë pas mohimit të golit nga gjyqtari Takimi Xhaja. Me përsinë e dy golave mbyllet fraksioni i 45 minutave të para për të nisur një pjesë e dytë me mungesën e sulmuesit Devi Bregu të ndëmtuar. Luftëtari nuk dorëzohet lehtë, teksa disa herë me anë të lamçes Rocës si dhe të riu të topi vuri jo pak në vështirësi mbrojtjen vendase. Megjithatë janë kampionët ata që trefishojnë rezultatin pas eurogolit të Radas, pas ekzekutimit të goditjes së dënimit nga më shumë se 25 metër. Luftëtari kërkon me gulm golin e nderit pasi e meritonte, pse jo dhe më shumë, por cualitetet bëjnë diferencë në fushën e lojës. Luftëtari humbet 3-0 në transfer të korçare, humbje kjo e ardhur edhe si rjedhoje mohimit të një goli mëse të rregullt nga Bilbili i arbitrit Xhaja. Java e 23 do të jetë një tjetër javë decisive për luftëtarin, pasi do të presë në shtëpi kurbinasit e Laçit. Ka qenë gjithçka e përgatitur, vazhdoni të qëndroni në shoqërinë e programacionit tonë. Bashkë mirëpafshim.